Artjom Bajramaj është drejtues I forumit rinor të Partisë Demokratike 1 në Durrës. Në një intervistë për Adrenet, si përvetësuesi brezit më të ri të demokratëve, ai e vë theksin te problematika kryesore me të cilën po përballen aktualisht shqiptarët, veçanërisht të rinjt, emigracioni. Këtu, e ardhmja për ta është e zezë dhe e zymt, shprehet Bajramaj. Realisht është një situatë shumë e keqe. Të rritë po kanë gjithmonë më tepër probleme për pozicionimin e tyre në shoqërinë shqiptare, po kanë gjithmonë më tepër vështirësi për gjetur një punë, po kanë gjithmonë më tepër vështirësi për të patur një arsimim të mirë, kanë vështirësi të natyrës ekonomike, kanë dhe vështirësi të natyrave të tjera përsa I përket realizimit tyre në shoqërinë shqiptare. Ka një lajm shumë të keq që besoj e dim gjithë tani dhe është pjesa që të rritë shqiptar po largohen gjithmonë më tepër nga Shqipëria. Për ditë po shikojmë shokë dhe shoqet tonat që po tentojnë të largohen nga Shqipëria ose kanë gjetur një rrugë drejt largimit nga Shqipëria. Këtë rritë që pavarësisht se nuk kanë as mundësi arsimimi jashtë vendit, as mundësi përbërje dokumentacionesh, po gjejnë mënyrat nga më të ndryshme vetëm që të largohen, po punojnë në zezë, po flejnë fatkesisht poshtë urave, vetëm që të largohen nga Shqipëria dhe mos rrinë më këtu, pasi këtu e shikon një të ardhmë të zezë dhe të zymt. Përfaqësuesi të rinjve demokratë të qytetit bregdetar vlerëson se arsyeja kryesore e largimit është keqqeverisja. Ai e quan Durrës si një barometër të situatës, duke saktësuar se një ta gjendje është në mbar vendin. Unë mendoj se Durrësi është barometër për gjithë Shqipërinë, kështu që mendoj që nëse është një situatë e tillë në Durrës, mendoj se ndonë në Tiranë, ndonë në Shkodër, ndonë në Vlorë, ndonë në gjithë Shqipërinë. Ndodhë gjërësisht jo vetëm me 33 që nuk kanë patur mundësi arsimimi dhe punësimi këtu në Shqipëri, po ndodhë edhe me 33 që kanë bërë një karrierë shumë të mirë, që kanë një pagesë shumë të mirë dhe prapë zgjedhin të largohen sepse nuk shikojnë një të ardhme pozitive këtu në Shqipëri. Dhe unë realisht mendoj që këto pasoja janë prej mënyrës e si është qeverisur ky vend. Pra, po të kishim patur një qeverisje më dinjitoze, më korrekte, më të rregullt me qytetarët e saj, më shumë meritokraci në këtë shoqëri, të rinjt nuk do ishin larguar. Duke u ndalur te mënyra se si po menaxhohet situata pas tërmetit në Durrës, I riu demokrat thotë se mungon zgjidhja konkrete për qytetarët. Situata e tërmetit realisht në Durrës është shumë dramatike. Nuk duam bëjmë opozit, nuk duam ta përdorim politikisht pjesën e tërmetit, por mjafton të dalim në terren, të takojmë familjet që janë prekur nga tërmeti dhe realisht këto familje janë të dëshpëruara. Deri tani kemi marrë gjithë këto statuset në Facebook të kryeministrit, që vetëm është munduar të çojë shpresë tek shqiptarët për këtë çështje, por zgjidhje konkrete nuk ka patur. Familjeve që është prishur shtëpia prej tërmetit, ato akoma dhe sot edhe kësaj dite nuk dinë se ku do e marrin apartamentin e tyre, se kur do fillojnë punimet, se kur do përfundojnë punimet e tjere tjere. Kjo do ishte e shpejt, në qofse ne do fillonim, do reagonim një muaj ose dy muaj pas tërmetit, do ishte shumë e shpejt, për po thuaj se po bëhet një vit edhe prap nuk ka diçka konkrete nga ana e qeverisë. Ka vetëm fjalë boshe, ka vetëm projekte, ka vetëm status e Facebook-un nga kryeministri, po nuk kemi asgjë konkrete. Përsa I përket godinave arsimore të dëmtuara nga tërmeti, Bajramaj shpreh se rindërtimi duhet të kishte filluar më shpejt. Mingarkesa e krijuar ka sjell jo pak probleme, duke cënuar edhe cilësinë e procesit mësimor. Prapë, qeverisja lokale dhe qeverisja qendrore në Durrës u gjende pa përgatitur për këtë situatë. Tërmeti ra në nëntor, kanë kaluar rreth 10 muaj prej datës së tërmetit. Institucionet kishin kohën e mjaftueshme për të bërë vlerësimin e dëmeve për sa I përket institucioneve arsimore dhe të fillonin rindërtimin që në muajin në prill, maj etj. Dhe në muajin shtator të ishin gati. Përgjithsisht punimet për sa I përket shkollave kanë filluar në muajin korrik, ka shkolla që kanë filluar në muajin gusht dhe tani qeveria thotë edhe del hapur thotë ne nuk kemi gati këto institucione. Kto janë masa që duhet I kishin marrë përpara. Nuk mund të shkojnë tani në një godinë arsimore, të shkojnë dy shkolla të ndryshme ose tre shkolla të ndryshme dhe mësimi për këto nxënës të bëhet I cunguar, po bëjnë mësim me orar të reduktuar. Por rrjedhoi nuk po e marrin të plot gjithë programin arsimor që duhet marrë një student, një fëmijë I vogël në sistemin arsimor shqiptar. Kështu që prap jemi vonë, jemi shumë vonë. Pakënaqësi I jashtëzakonshme të qytetarët, thot Bajramaj, që I vojnë një notë jo kaluese qeverisjes vendore. Ai nënvizon se qyteti ka humbur identitetin si pasojë e keq menaxhimit gjatë rreth një dekade.
Mjafton të pyesim qytetarët Durrësak për sa i përket mënyrës se si është qeverisur Durrësi. Ne në gjithë këto vite që ka qenë kryetari Vangjush Dako, po edhe pasardhësit e tij, të cilëve s'po ja dim as se si quhen, se janë njerëz që po tregohen pothuajse anonim për sa i përket jetës dhe menaxhimit të qytetit. Gjithçka që kemi parë ka qenë vetëm beton. Kjo është kryefjala për sa i përket Durrësit. Durrësi nuk ka infrastrukturë rrugore cilësore, nuk ka gjelbrim, cilësia e ajrit është shumë e pisët, kemi keq menaxhim për sa i përket plerave, shkollat janë në një gjendje katastrofë, janë bërë disa rekonstruksione shkollash, janë investuar miliona euro dhe një tërmet radhë këto shkolla janë bërë për të shëmbur dhe për të rindërtuar nga fillimi. Se çfarë është bërë me këto fonde, se si mund të shpenzosh miliona euro për rekonstruksionin e një shkolle dhe direkt të dëmtohet, unë nuk e di, po kjo është diçka që duhet vlerësohet nga ekspertët dhe nuk mund të kaloj pa vlerësuar. Përgjithsisht, ka një pakënaqësi të jashtëzakonshme për sa i përket mënyrës menaxhimit të qytetit. Sipas Bajramajt, në Durrës, turizmi dëmtohet qëllimisht, ndërsa deklaron se vetëm korrupsioni vënë në lëvizje punët në qytet. Turizmi në Durrës po dëmtohet qëllimisht. Para 5 vitesh, 4 vitesh, fiks sa po filloi sezoni veror, u bë rekonstruksioni rrugës plazhit. Pastaj kaluan vitin tjetër, sa po fillonte sezoni veror, filluan me velierën. Pastaj filluan me rrugën e Volgave, pastaj vazhduan me pjesën e bulevardit kryesor. Gjithmonë sa herë që fillon sezoni veror, këtu në Durrës fillojnë dhe bëhen rekonstruksion e rrugësh. Kjo krijon pakënaqësi tek turistët edhe shkakton largimin e tyre, se opsionet i kanë shumë të mundshme. Mund të ikin Golem, mund të ikin Shëngjin, mund të ikin Vlor, mund të ikin në Dhërmia, Sarandë etj etj. Kështu që biznesi i Durrësit, biznesi turistik po dëmtohet qëllimisht. Punimet nuk mund të bëhen fillim sezonit veror, po punimet fillojnë në momentin që ka përfunduar sezoni veror, se këto biznese këto presin 3 muaj, 4 muaj të verës për të bërë pak të ardhura për të përballuar gjithë vitin. Kështu që edhe këtu te kjo pjesë bashkia, qeverisja qendrore prap ka ngelur. Këtu biznesi mbahet me forcat e veta, nuk ka ndim, nuk ka suport. Absolutisht. Po të kishtin, unë realisht nuk e di kush është kali i betejës kësaj qeverie ose kësaj bashkie. Nuk mund dalin e thonë që kemi patur një sukses. Në këto 8 vite ose 15 vjetë, sa bon 20 vjetë që kanë bashkin Durrës, nuk din të themi që kanë patur një sukses, një pun që ta kenë bërë mirë. Tu vetëm korupcioni dhe në lëvizje punët në Durrës. Si që është deklaruar dhe për para, vetëm korupcioni. Ka diçka që mund një projekt në cilën mund të përfitohen të ardhura, mund të bëhet korrupsion, mund të merret rishvet, atëherë vjen institucionet lëvizje dhe fillojnë të bëjnë punën. Kur është një punë që nuk ka përfitim, kur duhen shërbyer qytetarët e thjeshtë komuniteti, nuk vehet njëri në lëvizje, janë gjithë në gjumë. Kreu i forumit rinor të Partisë Demokratike 1 në Durrës konfirmon se aktualisht numërohen rreth 200 antar pranë kësaj strukture, ndërsa nuk kanë munguar propozimet për të bërë pjesë e listës së kandidatëve për deputet që i përkasin të rinjve demokrat. Unë them vërtetën, në fushatën e 2015-s, në fushatën e 2017-s kishim vështirësi për sa i përket afrimeve të reja. Përpiqeshim shumë që të krijonim, të afronim njerëz të rinj përgatitur që donin të jepnin kontribut. Sot jemi prapë në stadin që ne duam dhe investohemi që të marrim element përgatitur, po vëmë edhe diçka tjetër që ka shumë prirje për afrime të reja, pra na kërkojnë vetë njerëz që të afrohen nëpërmjet njohjeve, nëpërmjet mediave sociale dhe ana pozitive është që janë njerëz që kanë një formim të mirë dhe kanë çfarë japin në jetën publike si qytetit të Durrësit, po edhe për gjithë vendin. Tek propozimet ka patur edhe të ri dhe të reja dhe di që janë nga gjithë lista mund të jenë mbi 29 të ri, pra mosha 9-35 vjeç, që janë pjesë e listave të propozimeve. Kjo është një tjetër shenjë që Partia Demokratike po hapet. Pra, dhe po lejon që të rritë edhe të reja të aderojnë dhe të japin kontributin e tyre, ndoshta pse jo të krijojnë edhe një të ardhme politike në brenda Partisë Demokratike. Bajramaj siguron se të rinj demokratë Durrësak do të vazhdojnë të jenë një zë i fuqishëm në evidentimin dhe denoncimin e problemeve me të cilët përballen në përditshmëri bashkëqytetarët e tyre.